Sot du me folë për një çështje shumë të rëndësishme, një çështje që shqetëson një pjesë të komunitetit të zonës së Shkodrës që unë përfaqësoj. Prej kësaj foltore kam folë shumë shpesh për investimet dhe për vëmendjen që ja është dhënë Shkodrës në shumë fusha dhe sektor të ndryshëm, tu kontribu në shumë çështje dhe problematika që prej shumë kohësh realisht e kanë shqetësuar këtë vend edhe këtë zonë. Një ndër projektet më të rëndësishme që bëhet momentalisht në zonën e Shkodrës është investimi në impjantin e ujit në zonën e Bardhajve Bleran. Është një projekt që është prit prej shumë kohësh prej këtyre banorëve dhe kësaj zone dhe që një herë mirë do zgjidhin problemin e ujit të pishëm për 1100 familje. Ka kohë që këta banore kanë prit për me i dhanë fund këtij problemi. Dhe një tjetër çështje po kaq e rëndësishme është edhe kërkesa tyne për rrugën Bardhaj-Bleran. Kjo zonë me një komunitet prej 4500 banorësh kërkon rrugën e Bardhajve, ose ndryshe rrugën Bardhaj-Bleran. Aty ka edhe një shkollë realisht që ka rreth 400 nxënës që janë fëmijë që ose në kamp ose me fugon e përshkojnë për ditë këtë rrugë. I përshkoj edhe unë shpesh ato rrugë, duke vizitu komunitetin si përfaqësuese e tyne në këtë kuvend, po dhe duke vizitu shumë prej të afërmit mi që jetojnë në atë zonë. Bile një pjesë të jetës time edhe kam frekuentu këtë shkollë edhe këtë zonë, duke kenë edhe bashkëjetuese e kësaj zone me shumë prej atyne banorëve. Rruga Bardhaj-Bleran është një shqetësim që nuk ka lind tash vonë. Ka shumë vite dhe shumë dekada që është një kërkesat kryesore të komunitetit për me pas një rrugë më cilësore për fëmijët edhe për familjet që jetojnë në zonën e Bardhajve. Pa dyshim që zgjidhja e këtij problemi dhe finalizimi i kësaj rruge do zgjidhte shumë probleme, por do kishte heqë edhe shumë pengesa, dhe këtu kryesisht e kam fjalën për rinin edhe për gratë që jetojnë në këtë zonë të rrethinave të Shkodrës, sepse nëpërmjet një rruge më të mirë, kjo do ndikote definitivisht në përmirësimin e lëvizshmërisë dhe ndërveprime më të shpejta me jetën shoqërore dhe publike të qytetit. Rruga Bardhaj-Bleran është një kërkesë shumë serioze dhe unë besoj se është një kërkesë dhe një nevojë urgjente që ne të ndërhyjmë për 4500 banorë ose ndryshe 1100 familje që jetojnë në këtë zonë. Unë e mbështes këtë kërkesë, kërkoj edhe do insistoj që kjo rrugë të hyjë në hartën e prioriteteve të qarkut Shkodër, për këto familje edhe këto banorë, sidomos për këto gra edhe rini të zonës së Bardhaj-Bleran.